Ne nuk shkuim për dhunë aty. Po dhuna ndodhi ama. Ndodhi, u provoku nga policia me i farmase dhe po pse u provoku nga policia? Ja po them unë ty. Nëse ne na vjedhin politikan çdo ditë. Çdo vit. Ka 27 vite që ne ankohemi, shkojnë në prokurori, marrin pafajsi. Njerëzit nuk irritohen. Irritohen vetvete, por nuk reagojnë. Qeveria shqiptare u irritu më një herë për diçka që i vjen një çmim 7-8 milionë euro, nuk e di se kush e bën atë llogari me një pamë për dhunën që u bë tek pika e kalimit. Ndërkohë, nëse do shikojmë fotot, në fakt po, ty me flak ishte. Po ty me flak shumë, shumë flak edhe shumë tim kishte aty. Por si ja vjen një çmim ti, kur ne na vjedhin me miliona prej vitesh dhe ne nuk meritojmë të zemrohemi kundër këtyre padrejtësive? Asnjëherë nuk meritojmë që dakord, të zemrohesh, po zemro. Është një gjë të zemrohesh dhe të protestosh, po pra, ne, dhe është një gjë të sulmosh, ne, një po pra, që gjithsesi është ne e dënojmë dhunën. Është pronë publike. E dënojmë dhunën. Ajo nuk është pronë publike, po s'ka rëndësi kjo. Ne jemi kundër dhunës, nuk kemi shku për dhunë. Nëse shef videot, të gjithë ata që kanë organizuar, që u ndaluan dhe që u arrestuan dhe që janë burga, po jo të gjithë, jo të gjithë. Na bëjnë krenarthe. Na bëjnë krenar, ne në televizion, jo pse kanë djegë atë. Se këta njerëz po vujnë për diçka që ne jemi ngrit gjithë bashk, do thotë që aty kanë qenë edhe unë protestë, ka qenë edhe Zoti Doçi aty, që kanë ardhur nga Tirana, nga Kosova, nga gjitha rrethet e Shqipërisë. Kjo nuk është protestë vetëm e Kuksit, është e gjithë shqiptarëve. Prandaj na bën krenar ky grup, i jep shpresë këtij vendi, i jep shpresë fëmijëve tan. Mu djali më ka pyet, o bab, pse duhet shkojmë protestë? Sepse ne nuk mundna me jetu të lirë sikur përpara. Nuk mundam me lëviz lirshëm se s'kena mundësi ekonomike, është e padrejt, e paligjshme. Dhe sigurisht ne, ju e keni pa ditë para një jave, se sa zemrim. Askush nuk e ka ditë se do ndodhë ajo dhunë aty që ndodhi. Sigurisht ne distancohemi të gjithë. Nuk është politike, s'ka qenë politike dhe nuk duhet politizojmë.